Jehun, jehun. O, dyshër. Dyshër. Xhaxhi. O, dyshër. Kuqe. Dyshër. Po edhe do për jeki tash. Ha? Po, e mos e u lidhëm prapë se na ka bërë çik kështu që pari, pa përgatitur. Ëh, defekt teknik. Ja ç'i po thosha unë? Ç'a po na thoshe ta? Na ishim tu kërku pillin e Orion Veliut. Po. Ja se ju a thonë një pillin e Orion kërkuar. A, pillin orbital. Orbitalin, orbitalin. Pillin, pillin. E, pillin orbital. Jo, a thonë një, do qune, a thonë, mas këty një paloteve, orë gjagjallirë. Êshtë pilli. O, ka vajtëm një, mas të një paloteve, ishte i palot maj math. Si ishte pilli akoma? A! Pilli si ishte akoma? Kur, nuk ish pilli me asim venë, ojti tut. Po, pasaj? Thonë, do këthesh djathës. Po, ishte pilli. Që aty ke pillin. Aha. O, ullëm gjedhëm një shesh aty. Vum të akartona po është bithës. Baba bu, baba bu të lujtë domino. Kur vjen një vatë i rini, qoni e rikë. Shë tha, hajt tha, qoni, tha, hajt, set. Se? Shko kardi, të dhe shumë, rep një në modër. A ba shqik me zonin i tha shumë. Jo, tha, do bajt palatu dhe povim varinsa, tha droma, qaj unë ato që do bajt gropa. Unë dhe ty e më të gropën ti e i tha shumë. Unë dhe gropën ti, jena gjall. Jo, dhe të bërë, palat, palat, vartis. Ne kishim, ne kishim lënë, lënë për gjithë. A e di sa i në atë gartë, marrë e artisë, kisha 5 jek e ndore, kisha boj jek e jek, isha të umshi lojnë, sa do i kapësha të dopje 6 në këtinja, marrë. E ne i folje fatdilit e bënë me shenjë. Ha? Ha? Kush? Orat... I folje fatdilit e bënë me shenjë. Orat fatdili... I përplasa kurin orti, unë do është pa shenja, pa ilje. O Xhaxhi, fatdili do i orë, ka i orë që do me folë, e fatdil? Fatdili mo, ka një orë që do me folë. Jo, se është ditë, shofim ne, nuk ka në nevojë për kanil. Fatdili, fatdili. Folë, folë, folë arti, rëp një një... Folë, folë! A fatdil, Xhaxhi fatdil. Kam një porosit veçantë. Aha. Atjerë jonë me lijaj. Aha. Mos ja lidhja të karikin këshu. E në zyre nga dhe se bodh dhe jaj. Kujtore? Boshes, boshes. Ba, e, basha ta shumë. Këtë si ta shumë. E, rëve lijet. Po bra. E, më s'ka lijet e se. Vjerë. E, kime të filmuar dhe si, aja. Falë se këto janë pleq. Ha? Zborin vesh. Pleq. Këto janë më të veqe se unë. Pa nejës. E, më ha. Ne, mas i kërkome, erdhëm tuk e rrasë ratullimi që jena këtu. O, në astirë. Në astirë. A, po mirë. Me gjerë, por shko, mos ju shtyp në i makinën burë, se ka shumë trafik aty. Ne kena qenë ti, o cuna, qa ke emrin ti? Visi. Edhe i qinë. Ne kena qenë 4 vete që lushim të mina. Njoni në shtypi një, erdhe një me këto... Range Rover. Qa e në të? Qa dhe? Qa e Range Rover, ma. Kush është? Vajo e për them... Range Rover, ha? Tu lujtë në aty dhe në erdhe njoni fupu fut. Ne tu lujtë, unë i sosha atit hudhi kuj 5 jek. Hudhe kjo 5 jek, unë e kisha 5 djash të ndorë. Aty moja rap nga në modër. Ore që ndodhë dhe marë? 5 jek, unë që e bona jek e jek. E a mori që atipin a i rangerove i në fërtop. Që të kurë? Mua më këtë diti para kërët pitu se unë kam pas qalu nga kjo koma. Ama ma ka regullu që apoku në arti rap nga në modër. Unë e që për i qytë është jërti. Unë e marë valës e të hëpë. I kam bo. Rap rangerove ri. Edhe ti roj fmi që atipit. Ne kena shku, kena shku në vaqar. Ha? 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 Shqip se varrimi kishin ardhë dyat të buza. Ha? Ikem ne aty marun varrimi nuk sëmë të lujt domino prap. Kështu që njerëve kemi njerë me lujt domino vetëm të kësheshin këtu në astirë është i rap në në modë. Mirë, mirë, Xhaxhi, mirë, mirë, hajde. Na vjen kesh, na vjen kesh.